Nesër do të takohet kryeministri i Maqedonisë së Veriut Dimitar Kovacevski dhe kryetari i Aleancës për Shqiptarët Arben Taravari për të filluar zyrtarisht negociatat për hyrjen e Aleancës për Shqiptarët në qeveri. Edhe Kovacevski edhe Taravari sot konfirmuan se nesër do të takohen. Kovacevski bëri thirrje deri tek të gjithë partitë, por edhe organizatat jo qeveritare që t'i bashkojnë Frontit Europian për Maqedoni Europiane, ndërsa tha se nesër me Taravarin pritet të diskutojnë për zgjidhje ligjore dhe programore. Aleanca për Shqiptarët është parti politike që është në opozit. Me gjitha të gjithmonë kam bështetur vendimet të mëdha që kanë të bëjnë me integrimin Europian të vendit. Unë dhe zëtri Taravari kemi pasur një takim ku kemi biseduar pikërish për atë temë, respektivisht për statusin e procesit të screeningut për hapat e arshëm që do të meren. Nesër do të kemi takim me zëtri Taravari në të cilin do të flasim sërish për përparimet nga ere fundi që jemi parë, por do diskutojmë edhe për bashkëpunim të mundshëm dhe do të bisedojmë për zgjidhje ligjore dhe programore që mund të zhvillojmë kapacitetin e shtetit dhe kapacitetin e kuvendit dhe gjithsesi marrjen atyre vendimeve që në kuptojnë vazhdimin e rrugës europiane dhe arritjen e qëllimit që në vitin 2030 të jemi pjesë e bashkimit evropian, tha Kovacevski. Kryetari i Aleancës për Shqiptarët Arben Taravari thotë se pritet që fillimisht të bisedohet për pjesën programore, por pjesë e negociatave janë edhe ndarje e dikastereve. Ne kemi përpiluar kërkesat tona, të cilat kryesisht janë programore, për kadrovike kemi bërë edhe për ashtu do kërkesa, po kryesisht janë kërkesat programore të cilat shofim prej kryeministrit a janë të pranueshme për ato si shumicë qeveritare. Paketa e masave të cilën e kemi propozuar do të jetë kërkesa kryesore, një prej 4-5 kërkesave. Zëdhënës i VMRO DPMNE-s, Naum Stoilkovski, ka komentuar komunikatën e djeshme të AS-s se VMRO DPMNE-ja është e pareformuar. Sipas tij, Taravari është qesharak në tentativat që të arsyetoj dëshirën e tij për pushtet dhe funksione. Me siguri se është evropiane që Taravari i talusë VMRO DPMNE të votoi për të në Gostivar, atëherë VMRO DPMNE-ja ishte reformuar. Kur Aleanca nënshkroi rrëzimin e qeverisë, Taravari nënshkroi për VMRO-n apo kundër BDI-s. Ideja evropiane nuk janë lutjet për funksione dhe punësime të anëtarëve të partisë, kurse Taravari hyn në qeveri në kohën kur nga vendi janë larguar 5 herë më shumë njerëz sesa në 20 vitet e kaluara, ka deklaruar Stoilkovski. Përveç Taravarit, në ekipin negociues të AS-s janë dhe Ziadin Sela, Krenar Loga, Isen Shabani, Ilire Dauti, Bujare Abazi dhe Elmi Aziri.